Në përkujtim të betejës së Kabashit, OVL e UÇK-s në bashkëpunim me shoqatat e dala nga lufta, sot në orën 10 bën homazhe në varrezat e dëshmorëve në Landovicë. E kupos familjeve të dëshmorëve, veteranëve dhe përfaqësuesve të shoqatave të dala nga lufta, nga komuna e Prizrenit ishte dhe drejtori Islam Ukimiri. Derisa në orën 12, pranë lapidarit në fshatin Korish, u mbajt manifestim kushtuar betejës së Kabashit, po edhe dita e shkollës, ku kryetari i komunës Shaqir Totaj, i cili edhe njëherë përkujtoi lavdinë kësaj beteje dhe rikujtoi lavdinë dëshmorëve të rënë për liri. Për historikun e shkollës dhe për luftën e lavdishme të UÇK-s ka folur edhe drejtori i shkollës së Korishës, Ilir Xhaferi. Kurse për epopejë në kësaj lufte, ka rikujtuar evokime nga beteja lavdishme ish komandanti batalionit të Kabashit, Lulzim Kabashi, dhe së fundmi falenderoj në emër të familjeve të dëshmorve i biri i dëshmorit Murat Kabashi. Beteja e Kabashit mbetet njëra nga betejat e lavdishme të luftës së UÇK-s, jo vetëm në Prizren, por edhe më gjerë.